kur Eduard Çalci ishte zëvendës kryetari i Bashkisë së Tiranës, ministër për pushtetin vendor dhe antikorrupsionin dhe ministër për sipërmarrjen, Edi Rama e ka përdorur si sekser trojesh, lejesh ndërtimi dhe për presione e rrëshfete tek bizneset. Nga një thell të pazareve e merrte edhe Çalci nëpërmjet gruas së parë, gruas së dytë, ndërsa lepurushes së zemrës Gjilda D i dhuronte dhe i dhuron para, bijuteri e janë dhuron makinat. Ndërsa tani që është deputet e kryetari i Komisionit të Ekonomi Financave, Edi Rama po e përdor për të propozuar dhe miratuar ligje klienteliste në shërbim të oligarkëve, grupeve mafioze, por Çalci lobon edhe vet ligje kundrejt çeshjeve ilegale, makinave dhe apartamenteve. Nëpërmjet tre rasteve po e faktojnë profilin e deputetit koktrash që nuk i pranon as flokët e mbjellë dhe megjithëse shërben vetëm si oturak i preferuar i punëve të pistat bablokut, ëndërron dhe sillet sikur është politikan i nivelit botror. Dy muajt e fundit Eduard Çalci propozoi tre skenarat mafioz të Edi Ramës me pasoja tepër të rrezikshme shkatruese për drejtsinë e re, mediat dhe pasuritë kombëtare. Nën maskën e gjoja ndikimit rus, Edi Rama instruktoi dhe e vërsuli Eduard Çalcin propozonte ngritjen e komisionit kundër dezinformimit, që do t'jetë kam gjik në dorën e bablokut për të kërcënuar, gjobitur, sekuestruar e mbyllur mediat që denoncojnë aferat e pushtetit të ti. Propozimi Eduard Çalci, do më thënë skenari mafiozi Edi Ramës, u miratua me njëherë pas një konsultime mediat me gjithse organizatat ndërkomtare të medjave dhe SBAB-e. Kanë kërkuar të anullohet. Tellalli Eduard Çalci propozoi skenarin mafioz të Edi Ramës për krijimin e komisionit posaçëm parlamentar me objekt mbikëqyrjen e aktivitetit të institucioneve të pavarura kushtetuese që monitorojnë dhe kontrollojnë, hetojnë e gjykojnë qeverinë. Edhe ky komision parlamentar do të jetë një kamxhik tjetër i pushtetit në dorën e kryeministrit Edi Rama për të marrë zyrtarisht nën kontroll SPAK-un, BKH-n, gjykatën e posaçme, prokurorinë, gjykatat dhe KLSH-n, sidomos gjykatën e lartë e gjykatën kushtetuese që janë vendimarrëset siprore finale për çdo afer, ligje vendim të qeverisë. Tellalli Eduard Çalci brenda 10 minutash në datën 15 maj 2024 propozoi, miratoi dhe e çoi për votim në parlament skenarin tjetër mafioz të Edi Ramës për grabitjen e pasurive shtetërore nëpërmjet marifetit të këmbimit me pasuritë private. Pra me propozimin dhe vendimin e oturakut Eduard Çalci në Komisionin e Ekonomi Financave dhe votimin parlament brenda 24 orësh nga deputet delet e Partisë Socialiste, klientët e bablokut kanë të drejtë marrin toka troje e godina shtetërore në Bregdet, Tiran, Durrës, Vlorë, Sarandë, Fier, Shkodër, Korçë, Elbasane, kudo që i interesojnë, duke i këmbyer me pasuri pas një vlerë në malet e Mirditës, Kuksit, Dibrës, Tepelenës, Përmetit, Ersekës e të tjerë.